Në një intervistë, kryeministri Albin Kurti flet për kritikat që ndërkombëtarët kanë lëshuar kundër tij për veprimet e ndërmarra në veri. Sipas shefit të ekzekutivit, kritikat kanë qenë të ekzagjeruara, ashtu si dhe shqetësimet e ndërkombëtarëve. Ata janë shumë të shqetësuar, sa herë që ne marrim masa dëgjojnë zër alarmant për një përshkazim të mundshëm. Pra ja ku jemi, Kosova është më mirë se kur më parë, thot kreu i qeverisë së Kosovës. Ai shton mëtej se veprimet e Prishtinës janë të nevojshme për vendosjen e rendit dhe ligjit në veri, për integrimin e plotë të serbeve në sistemin ligjor dhe financiar të Kosovës. Përshtypja ime është se pikërisht për faktin se jemi të suksesshëm, Beogradi është më nervoz dhe për këtë arsye më agresiv, thekson Kurti. Sipas Kurti, ndikimi i Aleksandr Vučić në veri i përket së shkuarës. Vučić dështoi dhe tani ai kërkon që ne të paguajmë për dështimin e tij. Vjen më tej shefi ekzekutivit të Kosovës. Më herë në një intervistë, Kurti paralajmëroi se fitore Rusisë në Ukrainë do të inkurajonte zgjerimin serb në Ballkan dhe do të përmbyste 25 vitet e paqes dhe lirisë në rajon.